Punimet e nisura që në muajin tetor të vitit të kaluar janë lënë përgjysëm. Kjo është rruga Bajram Curi në lagjen 13 të qytetit të Durrësit. Ky aks rrugor që lidh zonën e plazhit me unazën e Shkozetit është lënë në mëshirë të fatit. Ata që si gjithmonë i vuajnë pasojat janë banorët e kësaj zone turistike, të cilët çdo ditë përballen me pluhurin dhe baltën që krijohet në të. Shësime kemi se balta ka bënë vetën. Gjithsesi balta, lut, ngropa të gjithë shikoni vetë si janë. Shësime ka gjithsesi. Për sa kohë kanë filluar punime tu, pasi unë nuk shoh asnjë punëtor që të punojë në këtë segment rrugor. Atë torin ndori. Atë shoh që kanë filluar këto. Po për momentin çfarë po bëhet? Asgjë. Shoj. Kjo rrugë kjo shikohet me sy s'ka ashtu. Kjo është haq problem sa s'ka ku të vërmë. Këtu tani bëhet fjalë për behar, se për dimër nuk kalohet fare, po për beharet e për behar të mbyt tymit, mbyt plurit. Sigurisht që ka probleme. Ja un do kaloj këni, tash do kaloj këni. Dhe gjim tash. Kjo është për turp. Kjo është për faqe të zezë. Sa të themun? Sa të themun tjetër? Kjo është për faqe të zezë. Për sa kohë kanë filluar punimet? Pasi unë nuk shoh asnjë punëtor. Këtu kanë gati 4 muaj. Edhe s'kam rëzi fare. Ja siç e shikoni në këtë gjendje. A keni probleme në kalimin e kësaj rruge? Aq kemi sa s'ka ku të shkojmë. Ju e shikoni vetë ç'është puna që po bëjnë në një shpifje të kotë, ku të kalosh? Po sot është mirë se e ka fryera dhe e ka tharë pa kujtim. Po një pikë shi të bje këtu s'kalohet me qismë. Për se ko është kanë filluar punime të usap, pasi unë nuk shof asë një punëtorë? Sa ko është e filluar një herë që në tëtorë, e lanë, anë shtatorë, e lanë, fare. Stina e verës po afronë dhe plajës i një nga zona turistike të qytetit të Durrësit, gjdo dit që kalon ka të ndiset si mos më keqë. Aktualisht në këtë segment rrugor nuk shihet as një punëtor duke punuar. Ky aks prej 4 muaj shëndron kështu me gropa, balë dhe inerte, dhe se kur dhe të përfundoj, kjo ende nuk dihet.